Këshilla për tenxhere dhe tigan si të rinë në përjetësi. Kurenet e kuzhinës janë cilësore dhe mirë mbahen, mund të zgjasin për jetë. Ndiqni gjithmonë instruksionet e përdorimit të prodhuesit për të kujdesur për enët tuaja ose mbani mend këto këshilla praktike. Alumini. Tenxheret apo tiganet prej alumini nuk duhet të lahen asnjëherë në pjata larse. Gjithmonë lajni me ujë të thjeshtë me larësin e enëve. Nëse alumini mbulohet me një shtresë të zezë, pastroni me ujë dhe limon. Hekuri. Gjithmonë lajni enët e paveshura me një forcë të lehtë, sipër së cilës keni vendosur një shtresë të hollë vaj për të ndaluar krijimin e ndryshkut. Bakri. Zhytni fillimisht enën në ujë të ngrohtë për të eliminuar ushqimin e djegur që mund të ketë mbetur aty. Lajni në një tretësir me ujë dhe larësin e në shëriks duke përdorë një furçë najloni. Material që nuk ngjitet, lajni, shpërlajni dhe më pas thani tikanët e rinj për para përdorimit. Mirë është që pjesa e brëndshme e në sëre të sapo blerë të fërkohet me një vaj vegetal si një formë për të kalitur. Largoni gjithë mbetjet e ushqimit të djegur nga sipërfaqja e enës me kujdes. Mos përdorni mjete metalike të kuzhinës mbi këto enë, pasi mund t'i dëmtoni ato. Inoksi. Lajni me dorë ose në enë larse. Me kalimin e kohës mund të formohen disa njolla ose shenja në trajt ylberi, por që e mund të eliminohen me trajtimin e duhur dhe me shumë kujdes. Nëse këto lloj enësh ekspozohen nda një nxehtësie apo qoftë edhe temperaturave të larta, mund të krijojnë disa njolla ngjyrë kafe në pjesën e jashtme të tyre, të cilat këto njolla mund të eliminohen me trajtimin e duhur.